liriku me veten. Zotri Dalibaj, knatësi që jesë sot këtu. Dhe mirë se erdhe në Kosovë. Edhe unë jam shumë i lumtur që jam prerë të parë në studion tuaj. Edhe prita me shumë kënaqësi ftesën dhe me këtë rast jam edhe në panajirin e librit që zhvillohet në Prishtinë dhe do jem bashkë me Elena Kocaqin. Edhe do kemi dhe veprat e albanologut të shquar Nikos Stilos. Ishe në panajir apo ende s'ke shkuar? Jo, unë sa erdha dhe nuk kam shkuar ende, por gjithsesi librat kam vajtur aty dhe po vendosen. Një libër na solli neve këto, ata kemon pak, se e kam parë në rrjetet sociale, pa dyshim mitet, origjina dhe gjuha. Ky është libri fundit, pas një seri fjallorësht etimologjik si pas metodës embryomorfemave, unë provova që të njëtën metod të aprovoj për të gjetur etimologjin e emrave të miteve dhe quditërisht ato zbërthejen pothuaj të gjitha në gjuhën Shqipe. Ajo që është interesante, gjuhëtari më i shquar grek i të gjitha kohërave nuk pranon si mitologji greke asnjë nga ato që bota e njeh si mitologji, sepse kur vjen rasti që ai të bëjë etimologjinë e personazheve, emrave të personazheve mitik, ai është i detyruar të thotë që kjo mitologji është para greke. Dhe e mbyll këtu do të thotë që nuk mundet greqishtja të japi një etimologji për emrat e personazheve mitologjik. Dhe kjo detyr, ose kjo mundësi, i takon vetëm Shqipes. Kjo do të thotë që gjuha e cila motivon etimologjikisht emrat e miteve dhe personazheve të tjerë mitologjik, është gjuha në të cilën këto mite janë krijuar. Dhe kështu, bota është e detyruar të njohë mitologjit në të ardhmen të krijuara nga një gjuhë e përbotshme e botës së njohur të para antikitetit, e cila vërtetohet se është Shqipja. Shqipja nuk zbërthen vetëm emrat e miteve, por edhe të personazheve biblik edhe kuranor. Pra, është e vetëm një gjuhë në botë që mundet të zbërthej para antikitetin. Gjuhën Shqipe kush po na e merë? Neve grekët? Apo shumë shtete? Kush po synon më shumë? Nuk është çështja kush po na e merë. Në fakt është një çështje identiteti. Qasja zyrtare e albanologjisë ndaj gjuhës Shqipe deri më sot ka qenë krejtësisht e gabuar. Gjuhëtarët tanë, ose si të themi etimologët tanë, kanë pranuar një verdikt për etnicitetin gjuhësor të fjalorit të gjuhës Shqipe, një verdikt që ka filluar në fillim nga Slavët, nga Miklosici, i cili i grupoi fjalët e Shqipes dhe vendosi në grup që kjo sasi fjalësh janë turqisht, këto janë latinisht, këto janë greqisht, po pa bërë etimologjinë e tyre të çdo fjale në veçanti. Autorët që erdhën pas ti, vetëm u munduan të konfirmojnë ato që kishë bërë Miklosici, dhe kështu radhë pas radhe, të gjithë pasuan njëri tjetrin për të arritur në një përfundim të habitshëm, si kur Shqipja është gjuha me më shumë muazime në botën e gjuhëve. Dhe ky është qëndrimi zyrtar. Ndërkohë, Shqipja, shkenca botërore e nxjerr si gjuhën më të vjetër të familjes indo-europiane. Ky handikap nuk është krijuar shkencërisht. Ky ka qenë një vijë ideologjike dhe politike slave, sepse slavët e kanë nisur etimologjinë e Shqipes, aqësa akademit tona, Miklosicin, e quajnë babain e albanologjisë. Në fakt, ai është i pari që hapi varrin për të groposur shkencën e re që do linte albanologjinë. Dhe albanologjia zyrtare, akademit tona, atë quajnë një shkencëtar të madh. Dhe po të shikosh, gjithë vepra e tyre është mbështetur për të pranuar atë verdikt që ka dhënë Miklosici, që e nxjerr Shqipen si më të huazuarën. Por gjërat ndryshojnë, shkenca evolon. Ajo që ka ngelur mbrapa janë pikërisht akademitë tona, institutet e gjuhësisë, të cilët në një farë mënyre janë cimentuar
nuk kanë asnjë lloj elasticiteti, kanë humbur ndjeshmërinë për të bërë shkencë, janë kundërshtues, jo kundërshtues, mos pranues, po të ishin kundërshtues do hape një debat. I vetmi debat që kanë hapur është që njerëz si unë të ndalojnë të dalin në media. Pasi është një vërtet e cila është bërë si ortek dhe ka mbërthyer dhe ka kapur shumicën e opinionit publik shqiptar, mbarkombëtar. E vërteta nuk mund të fshihet pafundësisht. Unë i kam ftuar shpesh në studio që të kemi një debat rreth origjinës së gjuhës shqipe, rreth etnicitetit gjuhësor të saj, rreth dukurive të shqipes. Natyrisht kur nuk dalin në një debat televiziv publik. U kam kërkuar pa fund oponenca shkencore dhe universiteteve në Shqipëri dhe të gjithë heshtin ose kthejnë përgjigje të çuditshme si ajo e rastit fundit të Universitetit të Elbasanit, Aleksandër Gjuvani, që thoshin ne nuk kemi ndonjë detyrim që të bëjmë oponencë për një vepër shkencore të një autori që nuk është i universitetit tonë. Por, nga ana tjetër, këta u angazhuan në një peticion i cili fillonte me Recep Çosen dhe me figurat tjera akademike në Shqipëri dhe që kërkonin rivendosjen e censurës, sepse albanologjia, mendojnë ata, po u shket nga duart dhe është krijuar një stres e re njerëzish, si pas tyre, mendojnë që Shqipja është origjinë e gjuhëve të botës, por këtë nuk e ka thënë kush. Të paktën, unë dhe të tjerë si unë që janë serioz dhe me botime, themi që Shqipja është origjina e gjuhëve indoeuropiane. Ne, na mjafton një auditor, një universitet, ku të pranojmë që ne të shkojmë dhe të paraqesim idetë tona. Tek e fundit, thjeshtësisht, na duhet një shkumës edhe një dras, edhe një auditor i mbushur me profesor të gjuhës. Gjithë të cilën ata nuk janë në gjendje ta bëjnë. Që të flasim, zotri Dalipaj, më konkretisht, për shembull, në këtë libër ku është mitet, origjina dhe gjuha atyre. Po e ndaj Edipin. Edhe ashtu nisi a thot këtu më shumë të njerëzit e njohin Edipin nga tragjedinë Sofokliut. Çka mund të themi për fjalën Edipi? Për emrimin Edip. Miti Edipit është një nga mitet më të njohura në botë. Ai është lëvruar përveç se në letërsi, është lëvruar edhe në psikologji. Ai që njihet si kompleksi Edipit. Për ata që nuk e njohin mirë mitologjin, Edipi lindi në një familje mbretërish në Teb dhe u para pa një, domethënë, orakulli tha që ky fëmijë kur të rritet do vrasi prindrit e vet, do vrasi baban e vet, do martohet me nënën e vet dhe do bëj fëmijë. Dhe që mos të ndodhte kjo, mbreti dhe mbretëresha urdhëruan që ky fëmijë të çojë në një pyll, pasi ata nuk guxonin ta vrisnin fëmijën e tyre dhe të lihet në mëshirën e fatit, të hanin bishat ose çfarë fatit kishte. Këtë fëmijë e gjeti një bari dhe i cili e çoi në Korinth, pasi mbreti i Korinthit Polibi nuk kishte fëmijë dhe ati mbreti ky fëmijë erdhi si një dhuratë. Po të gjithë në obor e dinin që ky fëmijë i vogël kur po rritej nuk ishte vërtet princi ose mbreti i ardhshëm i vërtet nga gjaku dhe Edipi dëgjonte nëpër korridore përshpëse për diçka rreth tij, por askush nuk i shpjegonte dhe në një moshë kur ai arriti në një moshë madhore shkon në orakullin e Delfit që të pyeste atje ato priftereshat se cili ishte ai dhe cili do ishte fati i tij. Njëra nga priftereshat që quhej Pitia, që do të thot pyt ti, pra shkonin me pyt atë. Dhe emri kishte Pitia. Po, e kishte dhe shkruhet me y, po artikulohet me i. I tha që ti do kthehesh
do vrasësh baban tënd, do bëhesh mbret dhe do martohesh me nënën tënde dhe do bësh fëmijë. Mm. Që mos të ndodhte kjo, Edipi nuk shkoi, nuk u kthye për në Korinth, po mori një rrugë tjetër ku turu, që çonte në Teb. Dhe çonte drejt tatit të tij, biologjik. Pa. Në rrugë kalon një karrocë mbretërore dhe ishte një vend i ngushtë dhe ishte mbreti me frurët e tij dhe i thotë të hapet nga rruga, por poshtë ishte paksa si gremin dhe Edipi kishte të vështirë në atë pozicion të hapte rrugën dhe mbreti e qelloi me shkop. Duke mos ditur ai që po godiste të birin e tij. Dhe mbreti po shkonte edhe ky te orakulli i Delfit për të pyetur ç'kishte ndodhur me fatin e të birit. Edipi i natoset, merr një gur dhe e godet mbretin në kokë. Mbreti vdiq në vend dhe ky vrau disa nga rojet e tij dhe shpëtoi vetëm njëri. Dhe çka ndodh? Emri i Edipit në greqisht quhet Edipas. Pa. Pra, ai e dinte se çfarë do t'i ndodhte pas. Edipas. Dhe që të mos ndoste ajo, ai merrte një rrugë tjetër që s'donte të shkronte tek mbreti i cili e kishte rritur. Dhe mori rrugën dhe vajti pikërisht tek mbretëria e tatit. Mitologjia thot se kishte dalë një sfinks i cili kur ishte zgjuar i hante njerëzit që kalonin atje dhe ishte parashikuar që njeriu që do vdiste sfinksin do bëj mbret në Teb. Sfinksi të gjithë njerëzve që kalonin u bënte një pyetje si një gjagjës dhe kush nuk e gjente e hante. Dhe i bëri një gjagjës Edipit dhe Edipi e gjeti dhe ishte paraparë që në qoftë se sfinksi nuk në qoftë se personi e gjente atë gjagjësën, sfinksi ngordhte dhe kështu ndodhi. Në një variant tjetër tregohet që ai e vrau sfinksin. Dhe kur mbriti në Teb, ishte hapur lajmi që mbreti u vra dhe sfinksi ngordhi. Dhe Edipin e bën me një herë mbret. Edipi u martua me të shoqen e mbretit, pa ditur që po martoi me nënën e vetë. Kështu plotsoi profecia e orakullit të Delfit dhe bën dhe me të dhe fëmijë. Mandej, pas shumë kohësh, kthehet ai bariu, dhe e pyesin dhe ai tregon që Edipi në fakt e kishte marrë ai të vogël, e kishte çuar atje, ishte i biri mbretit që vdiq dhe pa. Ishte djali i asaj që ai kishte tani për grua. Kështu por, si Ema qëtë... vrau veten dhe Edipi u qorua dhe përfundoi keq, por e gjithë historia na tregon e mitit se ai e dinte ç'do t'i ndodhte pas, Edipas, prandaj quhej Edipas, i largoi fatit dhe shkonte pikërisht tek fati i paracaktuar. Kjo mitologji, ky mit tregon që gjua shqipe e ka emërtuar që në zanafil emrin e tij. Në greqisht nuk ka asnjë kuptim Edipas. Pas tregon ç'do t'i ndodhi pas pa. Dhe kemi dhe foljen Edi. Pra, është përngjitur dhe ajo tregon edhe karakterin e personazhit. Ju po thoni që t'i tregojmë ne botës, e keni bërë edhe shpesh, na nevojitet një tabel, një laps, çka mund tregojmë? E kemi të zbrazët, nevojitet ndonjë fjalë që ta japun, apo mund t'na përshkruani ju më mirë? Fjalë ka pa fund për kënaqësinë e atyre që na ndjekin, unë mund t'jap ca fjalë të thjeshta, për të kuptuar se si janë krijuar fjalët në të vërtetë të gjuhëve indo-europiane. Për sa ne pretendojmë që Shqipja është origjina e këtyre gjuhëve, ne duhet të vërtetojmë që edhe këto fjalë zbërthehen në Shqip, fjalët e tyre. Të gjitha gjuhët kanë fjalë në përdorim, por për gjetë etimologjinë e tyre nevojitet vetëm një gjuhë Shqipja. Asnjë gjuhë tjetër nuk mund të bëjë etimologji fjalësh. Për shembull, po e shohim këto. Marrim një fjalë. Cilën do e marim? Shpesh ne kemi parë që dalin në debat njerëz dhe bëjnë rivalitet, ose në boks, po. Ose në shkencë. Dhe kemi fjalën rival. Rival. Rival, rival politik, rival në ndeshje, rival kudo. Rivali është ai që të ri përballë dhe kërkon të mundi. Apo jo. Ne dimë që kjo vëja është buzore dhe këmbehet me bën, si që themi, varka, barka. Apo jo? Atyre, rival është
ri ball. Pra ai që ri për ball te është rival. Ai është rivali sepse ai të ri ball për ball dhe është gati që të ndeshet me ty për një çështje. Pra, në të gjitha gjuhët, këtu r-ja është bërë, b-ja është bërë v, siç themi barka, varka, dhe l-ja është bërë l, sepse në gjuhët që e kanë marrë, shumë gjuhë nga ato nuk e kanë lën, po nuk e kanë asë rën. Kështu, për nevoja fonetike, fjala riball, riball, është bërë rival. Marim një fjalë tjetër. Ne të gjithë kemi bërë shkollë. Edukohemi në familje, edukohemi në shkollë, është fjala edukim. Edukim. Në të gjithë fjalorët etimologjik, quhet fjalë latine, por që nuk i gjendet etimologjia. Cili është procesi edukimit? Ne, kur rrisim një fëmijë, i themi, mos e bëj këtë, mos e bëj atë, sepse i mësojmë rregullat e shoqërisë. Edhe ligjet, edhe rregullat na ndalojnë ca gjëra që nuk i përshtaten shoqërisë, nuk i bëjnë mirë. Dhe gjatë kohës së edukimit ne u mësojmë atyre fëmijëve ose nxënësve çfarë nuk duhet të bëjmë. Pra, nuk i lëmë të lirë që të bëjnë çdo gjë që ata munden të bëjnë, pa e menduar që kjo mund t'i shkaktojë të keqe dikujt tjetër. Dhe në fakt, ne veprojmë në karakterin e atyre, duke i dhunuar lirinë e tyre gjatë edukimit. Dhe edukim është e ndukim dikë. Por nëja para dës bie, si që themi i ka nda flokët më dysh, i ka da flokët më dysh. Kur themi dara, ajo është ndara. Pa. Por nëja bie, sepse dëja ka ngjyrimin e hundorësisë dhe edukim është e ndukim dikë. E ndukim, ai bie që... Pra, për shembull nduk në Kosovë, në pej, për shembull kur do të vjelësh diçka, e përdorim e ndukëm. Kemi dhe fjallën sënduk, që vjen nga zë, sënduku është një baule, fusim roba, pastaj vëm kapakun edhe e shtrëngojmë, i ndukim roba, i shtrëngojmë. Pra, zë edhe nduk, sepse duam të vëm më shumë roba. Edhe këtë fjallën e na quajnë turqisht, por ajo ka brenda foljen nduk të Shqipes, që në analizë të fundit, ndahet dhe ajo në kuptime më të vogla. Këto janë fjalë, për shembull mund të marrim një fjalë nga greqishtja. Po. Do doja edhe një nga turqishtja, se përdorem shumë fjalë. Atëherë më thoni juve një fjalë turke. Fjalë turke, ku ta gjej? Që mendoni që e ka dhe shqipja dhe turqishtja. Nëse ju kujtohet, vazhdojeni me një greke, ndoshta më ndihmon dikush, nuk më kujtohet ende. Gjutarët tanë kanë bërë fjallor huazimesh nga turqishtja pa fund. Për shëmbull, një fjallë që shumë e letë për publikun, është qengel. Të gjithë gjutarët thonë që qengel është një fjallë që Shqipja ka marrë nga turqishtja. Që është qengeli? Është një objekt në të cilin ne ngelim gjërat që duam të ngelim, mishin, gjërat të tjera, apo jo, i varim. Në fakt, ai nuk është qengel, është që ngel. Se është qengel? Gjua emërton funksionin. Dhe funksioni qengelit është që të ngelim gjërat në të. Pra, gjua nuk emërton kuturu. Kjo është kamba, sepse mban. Ajo është kamba e karikës sepse mban peshën. Pra, ka një parim në të cilin mbështetem. Kjo nuk është një rastësi që ne themi që është kështu, sepse duam ta kthejmë në Shqip. Marim i fjallë tjetër, marim fjallën tamam. Tamam, përdoret edhe tek ne, duket që përdoret edhe në Turqi. Tamam. Në toskënisht të jugut, kjo shkruhet edhe artikulohet tamam.
Çdo të thot tamam ose tamam, do të thot ne marrim diçka, një copë për të bërë një kostum dhe kur e çojmë te rroba qepsi, nuk kemi marr as tepër as mangut, apo jo? Po. Dhe do të thot kemi marr aq sa duhet. Tamam, do të thot aq sa duhet. Në qoftë se e lexojmë fjalën së prapi, mund ta lexoni? Më mat. Do të thot më mas. As më shumë, as më pak. Kjo është një anagram e Shqipes të cilën e ka marrë turqishtja. Kur themi ne e ka marrë turqishtja, si është e mundur që turqit erdhen në Shqipëri dhe morën fjallën tamëm dhe e futën në fjallorin e tyre? Nuk është ashtu. Gjua Shqipe ka qenë e folur një geografi shumë të madhe. Ajo që quhet Turqi e sotme, në mas të madhe i flitje Shqip para se të vinin turqit. Pa. Aty ka qenë fiset, ka qenë lidët, frigasit, karjet, hititët, që flisnin dialektet të gjuhës Shqipe. Dhe kur erdhen turqit, këto fjalë, këtë nën shtresë gjuhësore, e gjetën aty. Kjo është arsyeja që shumë fjalë, të cilat ne na i quajmë, sigur i kemi marrë nga turqishtja, është turqishtja që kemi marrë nga ne. Mm. Për shembull, marrim fjalën tava. Këtë ta bëjmë të fundit, se minutat po ecin. Tava. Tava ku pjekim gjërat. Po. Cili është funksioni tavës? Vëm perime ose mish dhe futim në furë dhe në përmjet nxehtësisë i ikën një pjesë e ujit, apo jo? Po. Sepse largohet nga nxehtësia. Ne themi Theodor, Theodor. Kjo në fakt është thava. Thava. Por vëja, thamë ne, këmbet me bënë se është buzore, dhe në fakt është tha ba, do të thotë ban tharje. Është kaq e thjeshtë. Ose kur japim kafshëve për të ngrënë fara të shërë, pa. Gjëra të sata. Pushimet të tëra, po. Si quhet ajo? Quhet tagji. Tagji? Dhe tagji, ajo në fakt është tha gjë. Tha gjë. Gjë e thatë, ushqimi thatë, jo barë i njomë. Edhe këtë fjalë ne na e quajnë që kemi marrë nga turqishtja. Kështu shikojmë, në qoftë se ne i zbërthejmë fjalët, ato krijojnë fjali të mirëfillta të Shqipes që marrin kuptim. Në qoftë se fjalën tagji e zbërthejmë në turqisht nuk je pas gjë. Fjala tava nuk je pas gjë. Fjala tamëm nuk je pas gjë. Fjala çengel nuk je pas gjë. Kjo është një fjali e Shqipes, çengel. Pastaj foljen ngel, ne e ndajmë në gjë, lë, gjë, në. Pra, nuk është se ne e ndajmë vetëm si kompozit. Ne e ndajmë në kuptime më minimale që quhen embriomorfema. Këto janë në të gjithë librat e mi dhe kam një libër të veçantë, pseudo-orientalizmat në gjuhën shqipe, që të interesuarit mund të vinë që sot tek stenda jonë në Panair dhe mund të gjejnë edhe librin e fundit dhe librat të zonjës Kocaqi, të Nikostilos, librin e Butrind Balajt, i cili nxjerr së afërmi edhe vëllimin e dytë të etimologjisë të gjermanishtes në përmjet metodës së embriomorfemave. Ishte shumë gnatësi që të kisha sot në studin e Rrethë Rrotull, i ftoj edhe se që nga fillimi i emisionit që dy orë kam ftuar gjithë shikuesit që të bëhen pjesë të Panairit librit, unë e shoh si një fest Panairit, sepse ka shumë botime, takojeni edhe profesorin këtu, mund nëse keni ndonjë pyetje t'i bëni edhe atje, do të ketë kohën. Shumë gnatë që kisha që sot. Më së shumti të vinim të më takonin profesorët e gjuhës shqipe, pedagogët. Ma ata i ke punët, a? Akademikët e gjuhës. Unë nuk jam armiku i tyre. Unë dua të debatoj me ta pasi bëhet fjalë për një çështje shumë të rëndësishme për identitetin e gjuhës shqipe. Me këtë mënyrë që ata kanë bërë fjalorët etimologjik të Shqipes, e kanë zhgryer gjuhën shqipe për ta quajtur gjuhën me më pak identitet në botën e gjuhëve. Unë nxjerr një të vërtet tjetër, sepse mundem ta shpjegoj që këto fjalë që ja quani shumicën e këtyre fjalëve që ja quajnë uazime, janë fjalë të mirëfillta të Shqipes. Shqipja është origjina e gjuhëve indoeuropiane. Shqipja është përveç se gjuhë, është edhe shkencë gjuhësore. Nuk ka gjuhë në botë të përshfaqi veti të tilla si ato të Shqipes. Unë jam i bindur që kjo lloj teorie do triumfoj, sepse kjo është e vërteta. E vërteta është destinuar, ka definicion
Do të tentojmë ta kemi një debat, pse jo edhe me profesor dëgjues në mënyrë që të elaborojmë këto pak më mirë. Unë jam deri në datën 10 këtu dhe nëse gjeni një akademik gjuhë me kënaqësi do vija këtu. Do mjaftonte një tabelë. Edhe ti shpjegojmë dhe profesorit. E qartë. Shumë kënaqësi që ishit së bashku me ne. Po e përmbylli këtu bashkë me Agronin këtë emision. Shumë kënaqësi, takohemi nesër në ora 12:00, bëhu një pjesë.